Shëndetje shok të Glow Production, jena kthy këtu me GTA 5. Tash kena me shku te kjo shtëpia këtu, prit ta shohim Daily Objective. Këto i bëjmë ma vonë, njerë kena me bo këta te ofisi jonë, qka jonë. O shku. Qështu me BMX po më pëlqen me lujt pak se s'kena lujt moti. Kalum. Fuck me, e po qka tha fuck me. Qish mëri me thonë qështu, s'po t'vjen mare, gruje martun. Good to see you, boss. Hello. Yep, me the snake. What do you need? Snacks. Just let me know what you need. Are you sure you need more snacks? Looks like your pockets are full. Dim, faleminderit. Që njoni e pranoj më bo. How big's it gonna be? It's going to be huge. Why would an operation like this be involved if it wasn't going to be huge? That's the level we operate at. Banëm dy bodyguarda. Një vajtë të fajsh. Just give me the word and I'll make it happen. Looking very sharp, boss. Ai, këta s'po mirë kanë vesht. Don't speak English. Or product in the back of a truck. Pick it up and get it back to the warehouse. If something comes up on the drive, deal with it. Faleminderit që na kallzove se se dishim na. Ta marrum këtë shokun ton këto.
Te baj na pak first person mode. Më duk. Ma mirë. Ku është kjoj kombi? Kamiona apo kombi? Më duk që dul në dorë këtu amas. Se di jam banë në shita për një me. Kështë që ka i banë i gjamit bre ra. Qa që ati dhët me marë. Dhe të në marë që të kam janë. Ta shkën me në dalë, dikush me në luftu. Po, ja u krymë shpejt, ja. I eksplodojmë. Pas ka një letar që ati nalë. Mës po vikan me në marë. Me në marë, jo pa me në mitë. Që atje është një njatë. Më mduke që s'ka me në bloku, s'ka me në ndalë as kush me në pengu. Ka përshkojmë tash. Ta jo shpia që ka e kena blejt 3.5 milion. Ta jo warehouse-i. Si garaz është. Fabrikon pi, thamë se si fabriku do ka jo vesh. Nuk i kishtë ata senet që ka punen. You speak Russian? No. Njani rusëm ka ra. Njani rusë, tjetëri nuk e di që ka ashtë. Tjetëri vesh pësillet e po merë pare. Six më tonë, ki përblej ka arma, ndukët përbë ka gati për neve. Qëka video ka me kanë e shkurt. Ta shif një fabrikën dhjem sa e madhe.
Ka parin kështu zebra. Qa? Tanë këto dhëtë me mbush full. Edhe atër kër t'i shesëm, kena me marë miliona. Kështu që jeni gati për me këshirë t'i mbushum krejtë. Shkruni komentë mush i krejt. Edhe mi bo 150 lajka dhe 200 i shkon mirë. 150 lajka si ti bëjmë është super. Kështu që... O, që fa që kell. A me marrë... Me marrë BMX-in. Po këshirëm nëjtë trik me bo këto. Čekaj, kje na BMX-in. Hop, mi hip që ti në kef. Ča, ča. Ča më stani në hajt. A me këshira me me këci këtë kam janë. Mi hip që ati bërë që më fort. U, së shpejt. Kështë që kujon për në vjenë masë. O, që të sa fort. Ndje mu ka në gju idejat për gëta o. Veç pak, veç pak, ti më pëm shana. Minet me baseball. Kuj në pjo qëta të cigarën. Ta pet këna mi i këti shoku të tonë që ka në vjen. Ta shi ikon. Ka me shku diku. Nësë me mujt me në nëzën kë. Qa ti po hipëm. Killet bau bau. Mi ik policis me BMX. Funny cops. Ajtë pisklo, pisklo sa të mëjsh. O, me këshirë me hip që atje.
Çka bo bre. U plus. E nalim taç videon, mu saroni me bo like, share, subscribe. De videon tjetër me rupat.